Zua Krishlindjat dhe Vitenari 2023. Roy që viti I ri të siel lumë të ri, shëndet e begati për të gjithë, gëzua. Ju uroj një vit të ri të lumëtur me shëndet, lumëturi e begati, gëzuar. Krishlindja të gëzuara, plot të shori, ai lumëtori. Ma festet e kundvitit, shëndet e lumë të ri. Krishlindit dhe vitin I ri, 2023. Embrasi shëndet e lumë të ri. Dua festat e kundvitit, urimet me të mira për vitin e ri. Shëndet, lumë të ri e begati për ju dhe familje tuaja, gëzuar vitin e ri. Gjell të gëzura, aft I imba viti e ri. A për shumë vjet vitin e ri, 2023, urime të përzemër ta. Tju shëll shëndet, dashuri dhe lumëturi, gëzuar. Uroj sa më shumë lumëturi e begati për ju dhe për familjat tuaja. Gëzuar Krishtin Liet, dhe vitin e ri. Uroj shëndet, dashuri dhe lumëturi. Gëzuar Krishtlindjet dhe vetën e ri. Të gëzuara, kofte një vit I mbare për të gjithë. Ime për një vit të ri, të lumtër e të begat për ju dhe për familjet tuaja. Gëzuar.